Po që i jep në çdo, po shembull për marr vetën dhe, nuk ko që më i më jap çdo femër. Normal. Se okej, je bukur, je seksi, je tonat mirat, po mu më pëlqejnë, që thot Blerina, Blerina tha për ma që mu më pëlqejnë femnat me rrudha në tru. Ju ke mund është më konë femna ma seksi në botë, nëse s'muj me folë dy fjalë me ty, I can't. S'muj me të pas si objekt. I don't do it like that. Nice. Se kum bo, as kam i bo. Nashta kum bo, na ja dy, tri herë mi pas si objekt, ma i ri. Edhe kum pa që nuk është. Se unë këtë shok t'i kom që abedin synojnë fotot në Instagram. U, çfarë trupi, abedin edhe për qatë trup mundohen mu bo me qata. Unë se kam problem. Se trupi s'tjep knaqësi. Për deri sa ke zgjedh modele aq ashtu? Jo, mu më ka pëlqy 2019 që për folja se kid. Unë kur e kom njoftu Sa vjeç ke këndi në 2019? 20. S'po thom as a kid, po ma i ri se 27. Edhe jam konë shumë me mend. Edhe pse apet e kisha bo, po tham, s'tash jo 27 vjeç, po. Shumë kisha dashur se ken kamerat me tregu edhe unë ty në story, po I can't. Do të më bo dora majtë e gresës, më konë si une me kallëzu. Por, mu më pëlqejnë trunat, trurërat. E qujt. E qujt. Edhe unë automatikisht, bile bile, kur jam njoftu, më ka thonë nuk i do shumë e madh, qash nuk ja kum varë fare. Nuk është që e bëj unë me qef, I swear. Po nuk jam unë lakmus nëse shoh një femën bukur, hu, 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 të shkoj t'i foli, apo din se në mendimet e mia mendoj që I can get whoever I want. Which is too bad. Which is too bad. E di që është shumë keq. Po ndër dia eme them që po bre, muj.